Si të zhdukim rrudhat, maska me sodë buke do ju lërë pa fjalë. Ka produkte të ndryshme në treg të cilat luftojnë pamjen e puçrave të fytyrës, pikave të errëta, rrathëve të errët të syve dhe rrudhave. Por, shumica e tyre janë të shtrenjta dhe humbin efektivitetin e tyre për një kohë shumë të shkurtër. Ky anti-inflamator i fuqishëm, antioksidues dhe një agjent antibiotik ka një gamë të gjerë të përfitimeve shëndetësore. Përbërësit që do t'ju duhen janë uthull molle, sodë buke, gjysma e gotës ujë, gjysma e limonit dhe mjaltë. Merreni ujin, shtrydhni limonin dhe vendoseni të gjithë përbërësit. Përziejini mirë derisa të merrni një masë homogjene. Aplikojeni atë në fytyrën tuaj dhe lëreni të qëndrojë brenda natës. Përsëriteni procedurën çdo natë para se të shkoni në gjumë për një muaj.